Deputetët socialistë që mbetën jashtë listave të kandidatëve në zgjedhjet e 25 prillit, thonë se kjo ishte një zgjedhje e tyre dhe jo vendimi kryetarit Edi Rama. Pavarësisht se janë jashtë garës, ata thonë se mbetën të angazhuar në fushat. Unë jam shumë emocionuar të them sot që kam qenë shumë i nderuar që u kam shërbyer qytetarëve shqiptarë dhe socialistëve për 25 vjet rresht. Dhe kjo pa diskutim është një nder që më është bërë mua. Kam gati një vit që kam thënë kryeministri që nuk do të jam. Cila ishte arsyeja? Personale. Unë kam sigurisht shumë mirë edhe në statusin që unë kam bërë, kështu që unë kam një gjë që unë vazhdoj të jem pjesë e maturancës dhe normalisht të jem pjesë aktive fushatës dhe vazhdoj të jem. Partia Socialiste ka autorizuar Edi Rama që të bëjë një pjesë të gjatë rrugës. Dhe për të bërë një pjesë, për të bërë këtë rrugë, ati duhen njerëz për etapat caktuara. Nuk do të thotë që në qofë se ai niset për në Kin, të marrë çdo njërin që këtu atë shkoj deri në Kin. Jo, është vendimi im personal, sepse kam vite që kontribuoj në politikë dhe mendoj që duhet përkushtohem më shumë familjes. Fate Vela i thotë se nuk është në dieni të vendimit të kryetarit Rama për përjashtimin e kryebashkiakut të Vlorës Dritan Leli nga fushata e Partisë Socialiste. Ndërsa kolegu e tij Montleka pohon se Leli vion fushatën. Un nuk i kam ndjekur dhe aq shumë sepse jam fokusuar me fushatën. Un jam akoma deputet, jam deri në datën 6 sa i bie të gusht të shtatorit. Un nuk e di që të ndodhet jashtë fushatës, sepse çdo ditë është aktiv, merr pjesë në të gjitha takimet me elektoratin. I rilinduri Halit Valteri, që mori mandatin e deputetit nga listat e Partisë Demokratike pasi ajo dogji mandatet, është kandidati i 36 në listën e Partisë Socialiste në Tiranë. Ai mendon se do të arritë të fitojë aq vota sa të zgjidhë deputet. Unë nuk jam as socialist, as rilindës. Unë jam Halit Valteri, i cili jam në fund listës që dua të thyej Hersin dhe të vi me forcat e mia këtu. I lëni jashtë listave të Partisë Socialiste Sadri Abazi nuk ka fjalë, por thjesht qesh me të madhem. Patet një pjesë nga kryeministri.